Mirëmëngjes, të dashur nxënës. Sot është e martë, data 12 i 5-2020, dhe në lëndën e gjuhës Shqipe do flasim për kthimin e ligjëratës së drejtë në të zhdrejtë. Kthimi i ligjëratës së drejtë në të zhdrejtë. Kujtojmë, duke bashkuar kutitë e duhura, do të ndërtojmë për kufizimin për ligjëratën e drejtë dhe të zhdrejtë. Ktu i kemi të dhëna në mënyrë të çrregullt, dhe duke bashkuar pjesët e kutizave, ne mund të ndërtojmë për kufizimin për ligjëratën e drejtë dhe të zhdrejtë. Ligjërata e drejtë është riprodhimi me përpikmëri i fjalëve të një tjetri ose i fjalëve të vetë folësit në mënyrë të në formë të pandryshuar. Ligjërata e zhdrejtë është riprodhimi në formë të ndryshuar i fjalëve të një tjetri ose i fjalëve të vetë folësit. Ligjërata e zhdrejtë është një variant i parafort i ligjëratës së drejtë. Ligjërata e zhdrejtë përbëhet nga fjalët përmendëse dhe pjesa lajmëruese. Ndryshimi mes ligjëratës së drejtë dhe asaj të zhdrejtë bëhet duke i krahasuar ato me njëra tjetrën. Dhe këtë do bëjmë ne tani tek shembujt e dhënë. Dalloni ligjëratën e drejtë nga ajo e zhdrejtë duke krahasuar shembujt 1 dhe 2 dhe pjesët përmendëse dhe lajmëruese të secilës. Fjalia e parë. Babi, kur të rritem, tha djaloshi, dua të përshkoj dete si ti dhe të drejtoj anijen time. Fjalia e dytë. Djaloshi i tha të atit se kur të rritej, donte të përshkonte detet si ai dhe të drejtonte anijen e vetë. Në fjalin e dytë, e cila është ligjëratë e zhdrejtë e fjalis së parë, vjen në re këto ndryshime. Pjesa lajmëruese është në krye të fjalis. Djaloshi i tha të atit. Lidhet me lidhën në rendice se. Pra djaloshi i tha të atit se. Dhe pastaj vjen dhe pjesa përmendëse. Lidhet me lidhën në rendice se, e tham këtë. Pjesa përmendëse nuk veçohet nga pjesa lajmëruese me viz, presje ose thonjza, si që ndodh të ligjërata e drejt të fjalia e parë. Foljet janë këthyre në vetën e tretë, koha e pa kryer. Pra nga të rritem, të rrite. Nga dua të përshkoj, donte të përshkonte. Nga të drejtoj, të drejtonte. Për emri vetor, ti, pra nga veta e dytë, është kthyer në vetën e tretë ai. Për emri pronor time, është kthyer në vetën e tretë e vetë. Dhe thirrori babi është kthyer në ligjërat të zhdrejtë të atit. Të shikojmë tek ushtrimi 1 tani, të dallojmë ligjëratat e drejta nga ligjëratat e zhdrejta. Dorun tim, i folja i me zëtë ullët, ti kemë bërritur mbrëm pas mesnate, apo jo? Kjo është ligjërat e drejt. Të kërkoj ndjes, madhëri, i tha dhelpra, por i pash gjurmët e kafshëve që erdhëm të ju. Kjo është ligjërat e drejt. Stresi me zë fare të ullët i kërkoj ndimësit që të thëriste njërën nga gratë. Ligjërat e zhdrejt. Kapedani, thiri me të madhe që do të ishte më mirë, të mos ja kishte vënë veshin. Kjo është ligjërat e zhdrejt. Me gjithë se jam 20 vjeç, tha babai, besoj se syti kam pish. Ligjërat e drejt. Dëgjo e dashur, vërtet ti mendon se nuk mund të bëjmë dot gjë, ju përgjërua dela. Ligjërat e drejt. Ajo e vërejti ftohtë, se i duhej t'i thoshte që nuk ishte në një mendje me të. Kjo është ligjërat e zhdrejtë. Ti e mësuar aq shumë me botën, sa që ajo nuk të çudit më, i tha ajo. Kjo është ligjërat e drejtë. Mësuesja u tha të mos vonoheshin se kishin shumë punë përpara. Ky ishte dhe shpjegimi i mësimit. Ju falenderoj për dëgjimin e vëmendshëm.